Po zekati i argjendit, si llogaritet? Në qoftë se njeriu plotëson kuotën e dhënies së zekatit të sermës, kuota është 595 gram sermë. Dhe 595 gram ose më tepër dhe që e ka pasur në gjendje për një vit, pra nëse i plotëson këto dy kushte, e ka detyrë që të japë zekatin e sermës. Dhe përsëri do të japë 2.5%, 1/40. Ë, kaq i bie që të japë. Por të varfrit nuk do t'i japë sermë, do t'i japë në vlerë monetare, do t'i japë lek ose euro ose dollar, sepse kështu përfiton i varfri. Kjo është në leverdi dhe në interes të të varfrit. Për shembull, në qoftë se dikush ka për të dhënë gjithsej 10 gram sermë, 1 gram sermë përafërsisht në treg është 1 euro, përafërsisht. Në qoftë se duhet pa çmimin, domethënë, nga një kohë në tjetrën, se mund të ndryshojë çmimi, por për momentin është përafërsisht 1 euro. Atëherë i bie që t'jap 10 euro gjithsej. Ja jep të varfrit 10 euro.